për sërit edhe njerë vullnetin e opozitës, për një bashkëpunim të hapur dhe pa kushte, me mazhorancën në frymën e konsensusit politik, për të prodhuar një reformë drejtësi e cila lufton korrupsionin, por pamundson kapjen politike dhe vendosjen e gjyqtarëve dhe prokurorëve në shërbim të qeverisjes, qeverisë apo të kryeministit, aktual apo kushdo qoftë ai. Në këtë kuadër, theksova rëndësinë që merë dialogu politik, risollëm në vëmendje faktin që për një vit e gjysëm në alibirat ndryshme, kryeministri nuk i është përgjigjur asnjëherë ftesës opozitës për një dialog të vërtet politik dhe një punë gjithë përfshirëse konsensuale e cila do të ishte në gjendje, në qoftë do të bëj, të riparonte mungesën e besimit dhe të jepte shqiptarëve të paktën këtë fushë një reformë drejtësi për cilët palët janë akorduar dhe e kanë cilësuar një prioritet për Shqipërinë.